Instituti Balkanik për Bashkëpunim Rajonal organizoi konferencën rajonale Malishar per e rajonit. Për të ruajtur ambientin, për të ruajtur natyrën, ne gjatë 18 muajve, domethënë, së bashku me të gjithë aktorët tjerë, domethënë të shoqërisë civile, të institucioneve kështu më radh, kemi hapur një dialog substancial, domethënë, pikërisht në drejtim të shpalljes së Malishar park kombëtar. Kjo konferencë organizohet në kuadrë të projektit të përkrahur nga programi Zviceran Civica Mobilitas dhe në bashkëpunimin me Ministrin e Mjedisit dhe të Planifikimit Hapsinor të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ne që dëshirëm të bëjmë me këtë, është që të kryejmë një menaxhim, një rregullsi në aktivitetet në Malishar. Gjithashtu ka zona të ndryshme ku do të jenë të çfarë definuar. Emi në përfundim ne tash me bashkë me UNEP-in dhe IUCN ekspert ndërkombëtar ku e përgatitim planin e menaxhimit të parkut kombëtar. Qëllimi i konferencës është të sjellë në një vend të zyrtar ekspertë dhe përfaqësues të shoqërisë civile nga dy shtetet ku shtrihen malet e Sharit, Maqedonia e Veriut dhe Kosovë. Pas miratimit të ligjit në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut, edhe kjo pjesë e Sharit fitoi statusin e parkut kombëtar, si zonë e mbrojtjes më të lartë. Fakti që ne sot shpallim park nacional i bie që përgjatë shekujve kjo pjesë e natyrës ka mbjetu kështu si është dhe është zhvillu kështu si është dhe njerëzit e kanë shfrytzu duke mos e dëmtuat. Tash, për shkak se në botë kudo zhvillimi i teknologjisë dhe zhvillimi ekonomik ka marrë hap të jashtëzakonshëm, ne ndjejmë që mbase kjo bukurinë natyrore mund të rrezikohet nga zhvillimi ekonomik. Dhe është e domosdoshme që të shpallim park nacional me idenë e mbrojtjes së vlerave të natyrës në gjithë këtë territor. Kjo konferencë ishte një mundësi e mirë për shkëmbim përvojash, dhënje idesh dhe krimin e rjeteve tek kufitare të bashkëpunimit, gjithnjë duke pasur si qëllim mbrojtjen e pasurive natyrore të Sharit, zhvillimin e turizmit dhe menaxhim më të mirë me parkun kombëtar.